Ishte zhurmë bateri, po s'kemi bateri. Trrrmbam, u kthye, faleminderit orkestra, jemi kthyer live në transmetim të drejtë për drejtë, siç i themi në Shqip, në Intervallin Radio 105.7. Miq të dashur, ju të mëngjesit të përcollëm inspektorën e shëndetit në punë. Do flasim tani për një punësim të shëndetshëm. Kemi një vajzë që ka një gjetje interesante vetë punësimit, dhe për gjetjet interesante të vetë punësimit do të flasim tani, kështu që ju na tregoni ato që dini nga këto gjetje më interesante për të hapur biznesin tuaj me një punëtor, dhe pastaj do rritni sigurisht në 069-922-646. Dajana Dago me mua në studio, mirëmëngjes. Si jeti? Mirë, jam ti? Ne, ja. Sa të ndrojës tina? Ja, këshu sa të ndrojmë gjakun dhe lëkurën si gjalpëri, ose si që thonë në një zonë të caktuar si gjalpëri, që më pëlqen shumë ajo. Dajana, ti meresh me roba. Po. Je një fason në miniaturë, je one man fason. One man show. Nuk e dija që quaj kështu, po le të themi që është. Mund të quhet kështu. Po mund të quhet, po. Mund ta fusim si term. Ti je shumë e famshme në fakt, edhe gati një kuazi blogere, domethënë. Jo, nuk jam blogere, domethënë. Jam larguar aq shumë nga i termi, sepse nuk jam. Nuk të pëlqen të fare. Jo, po nuk në fillim të shtyn drejt asaj. Po jo të tipit të shtynte, sepse ishte shumë herët që në 2013 nuk ishte fare një orë, domethënë, për Shqipërinë. Isha në pushtet apo ishte ai për Londrin? Nuk merrem me politikë. Po mirë, sa mban me para qeshorit, pas qeshorit? Mos e di kush është tani, të më pyesësh. S'ka gjë, e di i madh dhe i vogël, por kjo është një histori tjetër. Është një djalë që merret me art si puna jote. Ah, nice. Po, pas kam premisa. Po ke një shans të vogël sa që të idilike kështu. Ti merresh e para një me veshje? Un merrem, do me puna ime e përditshme, un qëndis mbi bluza pambuku. Mbi bluza ekskluzivisht 100% koton. 100% koton, mund të ishte dhe premium. Edhe premium, koton egjiptian nga Kairo dhe rrethinat. Ndërsa Instagrami im është, mund të duket kështu si një fashion blog i vogël, po jo, nuk jam larguar shumë nga termi siç po e thosha. Mm-hmm. Bashkëpunimet që bëj janë shumë minimale sepse kam angazhime të tjera, pra dua që profili im të mos jetë një fashion blogger, por të njihem për këtë gjë që kam futur këmbët, le të them. Tani praktikisht je një stiliste, je një editore e një mode ekzistuese? Po, unë bëj shumë nga të gjitha, domethënë unë përveç se këto gjëra që duken aty në Instagram, unë merrem edhe me social media marketing, okay. Po, ku menaxhoj faqen Instagrami, po. Edhe këtë e kam kështu pun part-time përveç të gjërave të tjera. Jam duke bërë një shkollë 10 mujore intensive për fashion design, që e kam filluar në nëntor. O, sa mirë. Po, domethënë e gjeta veten 27 vjeçë se çfarë doja të bëja, kështu që e gjeta në atë moment. E gjeta, më erdhi gjeta. Okej, po para se të bëj këtë punë? Kam studiuar. Jo, kam studiuar inxhinieri telekomi, kam punuar në shumë vende, kam filluar me call centerat në 2010, mbaj mend, si të gjithë studentët, kështu që pa nga pak duke kaluar vite, duke u rritur, duke kuptuar çfarë dua të bëj dhe duke në çfarë gjuhë punojnë call center? Italisht. Pronto signora? Pronto signore. Më pëlqen kjo gjë. Emigrantët e kurë ke qepur, që ndisur? Të parën parë? Po, e kam në janarin e kaluar. Në fund janarit të kaluar, po. Që të thotë ke një vit e pak. Një vit, po, një vit e pak. Serioz? Dhe mirë pas ke, domethënë. Po, prandaj i kam kushtuar gjithë kohën time sepse më ka dhënë. Ka shumë tri një të reja që në ndjekin, në fakt, dhe sigurisht që të gjithë kanë pyetje sa lek duhen për ta nisur një biznes, kapitali, ideja. Ta them si kam nisur? Po të na e shpjegoj pak të, nga një aspekt komercial, po, praktik biznesit. Po, pa tjetër, pa përveç tjetër. Përveç këtyre emocioneve të bukura. Po e, se unë do flas me emocion, shushu, po, në mos të futen fare. Po, nësë jemi tipa emotiv, në interesën vetëm lekët. Po, dalim në tem direkt. Po. Është shumë e vështirë që të nisësh një biznes sepse janë peripeci të shumta. Mm-hmm. Mua më ndriti ylli dhe universi më dha energjinë më të mirë të mundshme, thashë jam emocionale. Okej, okay, sheku Hyseni është rikthyer në studion ton. Jo, sinqerisht, e kam nisur Ramadani është me ne? Jo. Jo, Diana. Okej. Okay. Dhe me kam nisur me një shumë të vogël sepse nisi pas një pik plani dhe asnjë. Dgjoj, për Zamir Manen shumë e vogël është 900.000 euro. Për ty sa është? 100.000 lekë. Okay. Të vjetra. Të vjetra. Të vjetra ku bleva bazën materiale dhe bleva shumë pak sepse unë thjesht doja ta bëja dhe nisa. Mm-hmm. Dhe nuk e di se çfarë ndodhi dhe ja ku jam. Si nuk e di se çfarë ndodhi? Ndodhi që mori një përmas që nuk ma priste mendja. Okay. Mbështetja që ishte jashtëzakonshme nga Instagrami im direkt, duke qenë se thash kam që nga 2013 dhe kanë ndjekës të rregullt që për asaj kohë, kështu që. Tani më trego pak.
bluzën e parë sa e shite? Jo, bluzën e parë kam qepur për veten time dhe nuk e kam shitur. Parën që shite? 20.000 lek. 20.000 lek. Vazhdon të jetë ai. Është rritur minimalja e bluzave me mucë shkurtra bambuku është 25.000 lek të vjetra. Okej. Dhe pastaj në varësi të volumit të qëndisjes, rrit edhe çmimi, se normalisht është një punë dore që ka kohën e vet, ka impenjimin e vet sigurisht. Po. E me gjitha të, si valzës gjuar që është Diana Dako, nuk mori as pe, as bluze, qoftë edhe për të qerasur me një bluze të thjeshtë të bardhë pa qëndisje, një me jak vë dua unë, nuk ka problem. Ta të dërgoj me post. Faleminderit, me post, jo, po me nga këto shërbimet ekspres, 28.000 euro vetëm rekomandeja, pako postare. Faleminderit, Diana, faleminderit. Çka kjo intervistë mbaron këtu, miqtë dashur, do flasim tani për gjërat me shakapi, Te cila bluzë jemi pas një viti e tre muaj e sata i ke numruar? Sigurisht, jo, mbaj çdo gjë të shënuar se bëj bilans të fund të muajt. Hapse nuk kemi dy libra, si të gjithë në tjerë. Jo, të lutem. Nuk e di, dhe më dhe nuk e kam humbur numrimin. E ke humbur numrimin, ka që shumë? Po. Dhe kam punuar dhe me jashtë dhe kjo është gjë më e bukur, jam duke parë rregullat e Shopify-t edhe të Etsy-t që unë të bëj krijime. Platformat e e-commerce-it. Po. Dhe të kem krijime të mia dhe të jetë aty që të shiten edhe jashtë, sepse ka shumë shqiptar jashtë që un vazhdoj dhe punoj me ta. Tani më sero diçka, pse duhet të jetë shqiptare të treguit? Po sepse nuk kam ndjekës të huaj dhe që të kem ndjekës të huaj duhet patjetër të kem kontakte të huaj, gjë që un nuk e kam, okay. Që në të ardhmen do ta kem, besoj, do punoj për këtë gjë. Ose mbi të gjitha duhet të nxjerrësh në Instagramin tënd aksesor të tjerë përveç perit. Po, patjetër, absolutisht që po. Sa gjëra të tjera që po, të vinë. Mbasi të mbaroj këtë shkollën në tetor që do diplomojm, atëherë do marrë dhe për masa të tjera, po deri atëherë do punoj në këtë lloj formati. Kur zbulova për të parë tregtin komerciale, e-commerce më ishte dashur për ju që nuk e dini se çfarë është, se sigurisht ka nga ju që e dini edhe në këtë moment po bezdiseni pak, por duhet të respektojmë ata që nuk e kanë idenë se çfarë mund të bësh nga Instagrami apo nga celulari juaj. Është një platformë globale e tregtisë, është si tregu çam online, domethënë praktikisht apo pak më i mirë. Pak më i mirë, por si një qendër tregtare online. Fola bukur tani, faleminderit shumë Diana. Pak emocion brenda, lutem. Pak ngjyra, pak ngjyra dhe dita. E kam zbuluar, nuk e di se sa kohë bë tani, duke qenë se unë të thash merrem edhe që menaxhoj rrjetet të tjera. Po unë vetë kam lerë online gjithmonë, duke qenë se nuk kam kohë që të dalë dhe të bretë dyqaneve, kur kam një takim apo një intervistë apo diçka dhe nuk më gjendet diçka që më pëlqen në shtëpi, futem nëpër këto faqe dhe ta sjellin direkt. Është një gjë shumë e thjeshtë tani dhe shumë komode. Dhe në fakt ka një tendencë edhe nga butiqet e Shqipërisë që kanë të domosdoshme tani. Është bërë domosdoshme. Po, Instagrami. Po, është bërë si një ndërfaqe, domethënë njerëzit nuk bëjnë ndoshta, unë nuk e di nëse bëjnë më reklama apo gjëra, po Instagrami është vërtet një mënyrë e mirë për të shfaqur. Po flasim gjithmonë për punën reale, sepse ka dhe që nuk shfaqin gjëra që janë të tyre, domethënë dhe kjo është ana negative. Dhe kjo është arsye pse vazhdojmë të ketë reklamën nëpër televizion, sa time. Po, më fal, normal. Dhe kemi buxhetet diçka të rënda se Instagrami. Flasim për njerëz si unë që nejse se i braqë fëmijëve të bësh aka. Jam peshore. Do të thonë jam peshore. Stop një sekondë, okay. Dashur regjia, qëndron në linjë, na e pa kohë sa të gjejmë pak. Do të dalë. E ke lexuar horoskopin për sot? Jo, nuk lexoj horoskopin më shumë se sa lexoj ose informohem kështu mbi hyje, mbi gjëra, mbi është pak më thellë se horoskopi. Nuk po i futemi, domethënë. Është niveli Jorgo Pulle po flas. Apo dy zonjat Meri. Ku? Ah, diçka e tillë. Ku rrefti, domethënë? Apo te Susan Miller. Te Susan Miller. Te Susan Miller, atëherë kemi hapur miqtë dashur horoskopin nga Susan Miller në këto momente 16 prill, çfarë thot peshorja? Prit se e kemi live, e kemi këtu me sekonda çfarë thot për peshorën, binjakët, gafore Luani, e kalova peshorja. Aha. Moment, mbani frymën miq, kur ishte era e fundit që ulët dhe patët një reflektim të gjatë me veten tuaj? Pik pyetje. Parti. Okej. Okay. Duke pasur një bisedë të brendshme do t'ju bëj shumë mirë tani. Kjo do t'ju ndihmojë të kuptoni disa gjëra që kanë qenë të vështira për ju veçanërisht në dashuri. Nuk kam problem në atë. Okej. Okay, për punën flasim. E kuptoj, nuk ka asgjë për lekët dhe karrierën. Akrepi sot djalli nuk do fshihet vetëm në detaje.
flasim më vonë me Akrepin, por rikthehemi në diskutimit me qëndisma ti bën vetëm bluzë, kur e kemi menduar për të fundit zgjerimin e biznesit? Kam bër bluza, këmisha, jemi duke pritur të na vinë kapelet. Të kapelet? Detaje, gjëra. Okej. Qëndise gjithmonë. Rieditime, domethënë. Enhancement, përmirësime të. Domethënë do vi kapelja plain, domethënë okay, e pastër, dhe unë do ta qëndis. Qartë. Do përgjithsisht punon me logot e kompanive apo jo, punoj me individ të ndryshëm ose ma lën mua komplet në dorë, më bëj çfarë të duash, dua diçka në lidhje me feminizmin, dua diçka në lidhje. Po tha mua asnjëra, më bëj çfarë të duash në këtë jetë. Po ka kohë, vërtet. Çka kohë, mu zbardh koka, po bëjmë si Pandi Majko praktikisht. Po nejse, nuk ka fat i mirë, nuk thon kot, nuk ka fat i mirë. Gjëja më e çuditshme që ke qëndisur të kash, ndonjëri me këto kuote të poezinë që e ka shkruar vetë. Po, jo për gjyshen, ka qenë një poezi që e kishte bërë vetë dhe e bëri në një hudi bluzë me kapuç të bardh dhe ja bëri një goce dhe ajo goca nuk e dinte se kush e kishte bërë dhe unë ja çova tek puna e saj sepse edhe neve dhe deliveryn e bëjmë vetë. Okej. Okay. Duke qenë se ishte ajo one man business. Po. Edhe kështu ishte fason, one man fason. Po. Të mërshme. Çfarë? Nuk më tingëllon. Është ashtu në fakt. Me vërtetë nuk e di. Ti je një gjë, një Gianni Versace pa të punësuar. Po do shumë shpejt, në fakt jam duke menduar që të gjej dikë që ta të punoj me mua. Qartë. Por mund të punosh një tmitur për shkak. Një gocë 16-17 vjeçare. Nuk e di sepse e pasionuar. Po, jam duke e menduar. Por është një punë me përgjegjësi dhe kështu që ndoshta. Sa herë i ke çpuar gishtat? O zot, nuk ta shpjegoj dot. I ke ato me kështu me në traban? E pash, e dallova. Dallova mund t'i tregosh kamerës këtu se çfarë sakrificash, nuk kupton çipe. Okej, okay, yes, e ke. Në fillim domethënë nga që jam shumë energjike dhe duket. Ndoshta po, ndoshta jo. Okej. Okay. Nga radio jo, njerëz, është sigurt. Është sigurt që jo, po dhe ndoshta e perceptojnë atë energjinë. Është sigurt që po. Dhe fuste qilpërën edhe më kalonte kështu, pup, ose nga syt ishte një gjë domethënë kështu. Dakort, po ti ke një traditë familjare me qëndistarin? Jo, asnjë, nuk kam lidhje fare me qëndisjen. Kjo është më e bukur, domethënë. Një mëmë ka pas punuar tantella, si të gjitha, si shumica e grave shqiptare, po jo, nuk e di. Po në shtëpi e ke mbushur shtëpinë me detajet jo, tua? Punon apo ke një shtëpi ultra teknologjike? Jo, është shumë minimaliste dhe nuk kam bërë asgjë sepse unë nuk kam kohë të krijoj gjëra për vete, imagjino, jo më për shtëpinë, duke qenë se porosit janë relativisht të shumta. Edhe unë jam një person që punoj. E kuptoj, sa është turnover i vjetor i kompanisë tënde për 2018? Nuk e deklarojnë dot se nuk do i paguajmë shtatimin për ato kaq ta bëni dhëmbin, ndërkohë jo jam duke mbrojtur, domethënë, jemi duke bërë mbrojtjen e faqe e sincerity-t tim. Okej, okay, dakor, të ndërkohë ato që prandaj nga ndjeve do kenë mundësinë në këto momente të kenë një ilustrim të vogël të punëve që bën Diana që kaloi nga një hobi në një biznes të mirëfillt dhe na vjen mirë kur janë këto gjetje interesante për të vetëpunësuar njerëzit dhe sigurisht në Shqipëri ka gjithmonë më shumë fatmirësisht njerëz që nuk pranojnë të kenë një shef mbi krye, sidomos shqiptarët kurr nuk kanë dashur të kenë një shef mbi krye dhe kur kanë një shef mbi krye bëjnë sikur punojnë dhe atëherë shefi detyrohet të bëjë sikur i paguan. Fatkesisht e kemi regjia, po ta mund ta shoh dhe unë, ja ku e kemi këtu. Amore, amore, wow, sa bukur. Ja dhe sytë do ty. Do detajet bluzë zezë ishte ajo. Po. Jam dakord, më pëlqen ajo bluzë zezë. Të pëlqen ajo. Po. Patjetër. Ja këtë me UFO këtu që më shkon më shumë. Okej, okay, atë, okej, okay, shumë bukur. My spirit animal coat. Ishte një më e bukur akoma. Kemi më bukur? I need more space me një. Ja, dhe kjo që këtë e kam parë me logon e Friends-ave, një. E po, e bëj shumë shpesh. 30 gocave ja kam parë këtë. Ndoshta e ke parë të stampuar apo të qëndisur? Të qëndisur. Really? Po. E un kam bërë disa, por nuk e di nëse janë gocat e mia normalisht, sepse nuk janë vetëm unë që punoj në këtë. Të mia nuk janë, ja. Por kjo është një histori krejt tjetër, miq të dashur. Ndërkohë, në 069-22-6-46 na tregon pak në një nga këto gjetje tuaja interesante për të vetëpunësuar biznesin tuaj interesant që keni hapur kështu me pak lek nga Instagrami. Çfarë keni shitur në Instagram përveç vetes suaj, siç bëjnë një pjesë e madhe e vajzave të reja? Këtë gjon ajo Beatrix Ramos e ka përfunduar vetëm shitet në Instagram, kështu shet imazhin e vet, jo se ofrohet vet, mos e diskutojmë. Po se çka janë 3 vjet pa bërë këngë dhe ke vetëm kështu bashkëpunime me firma me këto gjëra. Është, kështu punon gjithë bota. Ashtu. Mes po shof, po. Ka shpuar çdo gjë. Armina ka bërë lek serioz me atë punë. Me Vlani. Ka 1 milion kusur ndjekës. Me gjithë atë kemi gjëra të tjera. Një aspekt që nuk të pëlqen të biznesit, cili është?
Po. Se nuk, sigurisht është e pamundur që të jetë aq i dilitë situata. Jo, si, domethënë, okay, është punë shumë e imët edhe unë nga që akoma nervat. Jo fare, unë thjesht ndjej lodhje të studio. Nuk, domethënë, sinqerisht është kështu pa. Por, do doja shumë që në një të ardhme të punoj me krijimet mia, sepse të punosh me porosi është, domethënë, je pak e presionuar normalisht sepse personi e do në filan datë, në filan orë dhe ti. Por më tepër personi ka një vizion se si do duket po, gjëja. Po, madje un kur bëjmë porosi them e ke idenë domethënë ose më kërkon diçka dhe kur shoh që janë shumë perfeksionist i them që dëgjoj se është punë dore, gjithsesi unë mund ta bëj 3 herë të njëjtën gjë dhe 3 herë nuk do dali kur identike me njëra tjetrën. Kështu që ndoshta nuk je për këtë lloj pune, më mirë mund ta bësh edhe stampe dhe i sugjeroj gjithmonë. Por këtë thash, do doja shumë që në një të ardhme të punoj me krijimet mia, të kisha dizenjimet mia, por që do par me kohën, duhet provuar dhe ajo. Megjithatë mund ta bëj këtë tani që do marr diplomën për fashion design. Fashion design. Me stilistët shqiptarë ke bashkëpunuar me ata që jo. Sa kemi? Një, jo, pre, nuk unë në fakt jam duke bërë shkollën te Rolanda Balla dhe jam shumë e lumtur ndoshta me atë. Rolanda Balla. Rolanda Balla është stiliste, dizajnere. Unë njoh Roland Ballën që fotograf. Jo, është Rolanda e Tjerit, po. Italianda, shkurt. Okej, okay, jo, pak hidhur. Po jam shenja horoskopit e Merimangës. Kjo është. Ah, prandaj. Okej, të më ke thënë që në fillim, domethënë. Edhe mirëditë Flavio, ju bën një zhurmë mikrofonit si ku po flisni nga ora Miloti, respekt e Roni. Roni, jemi në fakt nga ura e sheqit në këto momente në transmetim të drejtë për drejtë dhe nuk kemi çaj. Po kësaj kërkoj ndjes të gjithë atyre që po ndiqin nga një radio 105.7 dhe kanë pasur përjetime shqetësuese nga zhurma të çuditshme, janë UFO-t, kanë spritur UFO-t në tokë, të dashur, dhe ju kërkoj edhe një ndjes për këtë. Po do përpiqemi në fund të kësaj interviste sigurisht të ndërhyj teknika jon, ishin këtu pak më parë, po përpiqen ta zgjidhim këtë problem teknik, ndërkohë që po flasim me Diana Dakun, miq të dashur, e cila ka një supermarket shumë interesant me qëndisma dhe i ka kthyer ato në një trend të vërtet të shumë cool, si është ajo too cool for school, është shumë cool për ta kategorizuar në një thjesht qëndisje, por është një nga bizneset më trendy dhe ajo vajzë i ka dhënë një drejtim dhe një arsye pse rrin Instagram. Sa rrin Instagram? Më besoj që futem thjesht shoh nëse mbaron punët tua, domethënë. Më shkruajnë sepse më shkruajnë edhe tek Instagrami im, nuk rija shumë. Okej. Okay. Jo, shikoj atë dhe futem 10 minuta, mbaroj punën dhe me faqet e tjera që menaxhoj dhe pastaj vazhdoj me punët e mia, nuk rri gjithkohon. Vetëm kur flas me dikë që më shkruan edhe kaloj më shumë. A nuk mendon se është kthyer pak në një kish përdorim me Instagram dhe rrjetet sociale në Shqipëri, pak nuk e di jashtë se çfarë bën. E njëjta gjë në gjithë botën, është keq përdorur si çdo gjë dhe do keq përdoret dhe do bëhet dhe më keq, domethënë do të degradojë situatën, domethënë. Derisa dali një rrjet social. Jo, nuk do dali, shpresoj që mos të dali tani, po bëjmë gjithë punën. Okej. Jo, duhet të ketë rregulla më strikte, domethënë nga Instagrami dhe këto rrjete sociale, sepse po flas për aspektin njerëzor, domethënë që njerëzit janë të frikshëm. Domethënë ne keq përdorin Instagramin, fshihen pas accounteve fake dhe domethënë nxjerrin aty gjithë mlefin që domethënë të ndikojnë gjithsesi, nuk flas për vete se un domethënë nuk është se kam aq hater sa se nuk jam aq e njohur, domethënë kjo është çështja, por që tash i dikush të ka shkruar ç'është kjo idioti që ke bërë. Jo, te faqja ime po shkruaj domethënë ato gjërat, po aty nuk ma dien. Po jo te faqja e sinqerit. Nëse të sinqerit i shin se. Jo, nuk ka. Edhe ti. I lë, nuk jam aq e fiksuar domethënë. E kuptoj, më pëlqen ky fakti, ndërkohë këtu klienta VIP kemi pasur. Po, domethënë. Është më VIP. Më VIP. Tashi, do me thënë qëfar... Qëfar kostërën vitë, kush ka më shumë ndjekës në Instagram? A, pëse aty... Ke një perceptim jo, do me thënë Aulona Musta, Niko okay. Komani, ka shumë, tani kush i numëron? Qartë, më përshimë, Edi Rama, Sali Berisha... Jo. Një bluzë me qëndisi, Sali Berisha, vetëm dy gishtat kështë. Mund t'i përsh dy gishtat kështë? Jo. Si bëllot? Jo, po nuk të thash, nuk merrem domethënë me njerëz që ndoshta ai s'do ma vlerësoj fare, do të thash kjo, e kupton? Nuk besoj që ai vlerëson artin. Nëse i thua edhe që do e votosh, të siguroj që Namizi ose Lul Bashës, për shembull, tekstin e himnit të flamurit në bluzë që mos ta ngatroj. E tentova nga politika ti. Unë? Uh-huh. I gjithë e hapim krahun politikisht, ndërkohë miqtë dashur, jemi në fund të kësaj interviste, hidhni një sy Diana Dakos edhe punës së saj Sincerely by Ana. I ke fëtë një shkurtim shumë serioz, zemrët. E ke për international. International, po jo Ana më ka thirrur gjithmonë familja ime dhe Ana.
Dhe ti Ana. Dhe unë jam Ana. Njerëzit më të ngrohtë domosdoshmë. Më pëlqen. Faleminderit shumë për kohën. Faleminderit juve. Dhe të urojë shumë suksese. Faleminderit shumë. Dhe gjithë atyre që kanë një nga ato gjetje interesante të vetpunësimit, ne kemi. Ti japin drejtim. Ti japin drejtim. Ndërkohë kam një biznes prej 15 vitesh, prodhoj rroba gocash low cost. Ju uroj suksese, ju uroj shumë suksese vajzës. Faleminderit shumë. Ke një kolegë të industrisë, në pëlqen ky solidariteti mes kolegëve. Kryevepër gazetarët nuk e kanë fatkeqësisht, por do të zbulojmë pas reklamave, miqtë dashur, qëndroni me ne, ju lutem.